Sa i ta boni videoklipin? Fiks. Po diçka bënë. Po di sa të kish kushtu ky videoklip. Ti the një kongë. Si jetë me çfarë Një kongë për Saidën edhe me që është prej Tiranës. Ah, me që është prej Tiranës. Saida të pëlqej kënga? Tiranës. Unë jetoj në Tiranë, po jam prej Lushnjës. Po. Duhet kishte bërë një këngë për Lushnjën. Për Lushnjën tash kemi Po, duhet ta bësh. Po, po, do të më bëj këngë. Po, pëlqej kënga. Po, mirë ishte. Po. Suksese. Faleminderit shumë. Naj kështu, naj naj ofertë prej prej Big Brother ose kështu diçka ke marrë? Ë, kam pasur ofertë vitin që kaloi, po kam pasur një problem familjar edhe nuk nuk shkova. Që nuk bën me nuk shkova. Kurse tani edhe mund të shkoj, nuk e di. Problem familjar, unë e di që babojnë e Po, kisha pak babin pa qef, tani është mirë, është me mjekime, por... Do me thonë, fatmirësisht është... Ja hodhi problemi që kishte, po, po. Po. Bravo, duartrokitje, përshëndes për shumë. Mirë. Tani me pas ofertë shkon, a? Po, normal. Nga po. Kosovës a Shqipërisë, apo nuk zgjedh? S'e di, po... Nëse më vijnë të dyja, do, do ta mendoj, do ta gjykoj. Big Brother më na ardhë apet në emision, mos me rrit mendën, atë di, sigur. Që për shembull Leart Vasili, e përshëndes me duartrokitje për Leart Vasili, na ka ardhë apet. Po, po, e di se... Po. E di. Edhe kam shumë shok. Se zakonisht kur t'hin Big Brother mos e luajnë. Nuk do jem mendjemadhe, se jam shumë, jam shumë e thjeshtë. Jam popullore, por se... Nëse na kem krejt shok, Blediunin ata krejt. Po, po. Bledi manën e. I njof, i njof, i njof. Ti edhe pjesë edhe e diela? Po, isha edhe pjesë tek e diela, por që do merrem akoma më shumë me pjesën e emisionit, se i kam lënë... Te Edja, se po, tek është shumë moderator i mirë, Edi Manushi. Po, po, po. E përshëndesim edhe edhe Edin me duartrokitje se na e duhet atë. A ka shku menja me, po, a ka shku menja me pas në emision tonë, pse ju, për shembull, për shumë vajzat në Top Channel që kanë shumë emisione? Po, po, duhet Pse ju prezantuese sporti, për shembull? Duhet të provoj veten, sepse nuk E di që nuk kam pasur, po, nuk kam qenë e përgatitur se edhe nuk kam pasur kohë se kam qenë gjërat që kam dashur të bëj një herë t'i rregulloj si fillim, dhe pastaj nëse më vjen një ofertë e tillë, pse jo, të jem një gazetare sporti. Gazetare sporti, për po, pse jo. Pëlqen me qenë? Po, normale. Po make-upin që e ke hap, qysh po shkon puna? Deri tani është shumë mirë, është në hapat e para, normale se sa po e hap janë ato vështirësitë ekonomike të gjitha janë pak të vështira, por që deri tani ka ecur shumë mirë. Ku e ki lokalin në Tiranë? Lokalin. Po dhe? Lokali po jo, ah, okay. Po. Po dhe lokal biznes. E kam në Fresk, jam pak larg në qytet nga grumbulli. Po zë shtrajë qerohet Jam që kështu, po. jo po kam, e di ça është më zonë e qetë aty dhe më mirë, dhe janë njerëzit më të... Po në Instagram qysh me të lypë për shembull, qysh me të gjetë? Gjithë ato që e shohin emisionin tonë, që neve na shohin në Shqipëri. Make-up artist Saide. Ose tek klikojnë te Instagrami im Saide po, Buzi dhe del aty. Po kishe një emër karakteristik Saide. Kam emrin e gjyshes. Emrin e gjyshes. Po. E mbiemrin pse Buzi? Nga Tepelena, mbiemër Buzi. Nga Tepelena. Po. Mm. Nuk e di histori të drejtën. Që... Altin, shumë serioz po rri sonte? S'po flet fare. Mm. Tema ke me nejtë serioz, edhe e kem traditë kur flasim. Se tha ma herë Saidja tha dhe me pas një të dashur kur më komu këtu e harron. Po, se i, si duket i jap energji qetësi edhe ndihet mirë. Ato menimet, u do fke me ngu. Po thot i jap energji qetësi, a është e vërtet? Po, po, qetë, qetë, se tonin e zonit edhe Unë e gëzona kënaqna kur t'i shoh dy të ri të dashuru. Këtu, këtu nuk jemi në përputhje, këtu jemi të ftuar. Jo, jo, jo. Të jemi të kërshia, mirë po. Fjalë, fjalë. Nuk ishme në apo? Po, po, normale, është e drejtë, çdo njëri. Bile e kam edhe një paketë, qëre? Që? nuk, nuk duam propozime në emision, se i kena kalu ato gjëra. Mm. Setin me ato. Nuk ka pos, nuk ka pos, do më thonë... Eksperiencë të mirë. Eksperiencë të mirë, Zajde. Po. Nuk kanë lënë vend. Do më kështu që Prej tash e tutje po po të siguroj që kjo edhe nëse ka diçka live nuk e bën Saide më. Po, po, e vërtetë. Është e vërtetë. E vërtetë është sepse do ndodhi një keqkuptim, një ndarje ose ku ta di unë nuk ecën, do fillojnë të flasin, do paragjykojnë kur nuk e dinë historinë e vërtetë ose si ka ndodhur e gjithë gjëja. Po mm. thjesht do paragjykojnë, do flasin kot më kot. Mm, mm. Edhe më mirë kur është diçka private, edhe je më më e po, qetë. Po është e rëndë pak kur të jetë në YouTube aty të ankuar, a? Po dhe ashtu se i bie të martohem nesër pas nesër ta shofi ish ish burri u qysha. Ta shofi burri i ardhshëm. Se edhe po. dytin pe bënesh. Jo, më të ti për zot. Duket, po, më duket se martohem kurrë. Sikur e ndjej që s'do martohem. Po. Po jo, është keq pse po martu. Alden? Është keq, ë? Po është keq. Jo, është normal që është keq se A ka për shembull Alden se po të ndërpres po. Me knu në në darsëm ishit për shembull tani. Jo ishit, deri sot jo, nuk më ka Exit po thojnë ta. Po tash exit po thojnë gjuha moderne jona. Exit nuk më ka ra, mirë po kërkesa kem pas. Kërkesa kem pas, po. E ka morë mostrën çmimin, përmes dikujnë ase direkt. Exit e ka morë çmimin? Po, po, e ka çu dikon tjetër, apo. A një dakilina ishte ajtë? Po... Se si theshe vim paketë edhe unë me qa çmim? Ja, ja, apo më puna. Po. Veç që i kanë morë, do me thonë, çmimin, jënë interesu, atë pengon me orë me knu, jo, në kam punë, pa morë parasysh, është një e kalume që i ndodhë çdo njonit. Mirë po unë e kam punë, pa morë parasysh, si te ishi, si te mm, mm. filani fisteku, na e kena punën e njëjtë që e bujna. Plus tani është bërë trend ndarja, si duket dhe për të showbizit. Për krejt. Ndahet sepse i ka rënë vëmendja ose ku ta di unë. Po për shembull e kemi pas si temë para disa para disa javë në emision me me një modele, domethënë, a ke dëgju për për Dubai, Saide? Për Dubai, për gocat që shkojnë në po. Dubai, kam dëgjuar, por A ke dëgju? Për çfarë teme? Po jo, për, për Dubai dhe konkretisht, a është Dubai përgjithësi. Kështu thashë them që kanë dalë për shembull me shku në Dubai me punu. E po rrogat e mira se po thonë që janë rrogat e mira. Nuk e di, nuk e di. Thjesht shoh që shkojnë gocat në Dubai. Po nuk e di se nuk flas dot, unë s'kam shkuar ndonjëherë, nuk ka ofruar njeri punë. Kështu që nuk flas dot për këtë. Aldi? A ishin rrogat e mira? Pajtona plotësisht. Nuk e di sa dre, me konë që Po edhe nëse shkojnë, ose edhe nëse punojnë, a ku ta di unë, kush jemi ne ta gjykojmë, ose t'japim një mendim. Jo, tamam punë vre, unë veç po ves, a ishin rrogat e mira. Tani unë e di që ti e ke me tendencë për gocat, për që... është aktuale dhe po flitet gjithkund, pra Po flitet gjithkund, po dhe? E ka hapë si temë, Se po di, se di për zotin. Çdo njoni që e merr atë njoni ose njona, se tash po shkojnë gjithkush, hmm. për menim tem e ka jetën e vet, i ka ato synimet e veta dhe është. E vërtet. Zgjidhja e vet. Kush jemi ne ta gjykojmë? E sa i pagujnë e qysh i pagujnë, nëse janë tu e ndjek emisionin i ftojnë me ardhë. Po të ishe besimi, cilit besimi ta ka ti? Musliman. Musliman. Po. A je kështu praktikon të ju? Jo, të them drejtën. Mirë që po kallzon drejt se këtu kur të vinë të na zakonisht. Po nuk jam muslimane, po nuk është se i di ato rregulla ose si ta them. Duhet të kesh një familjar që ta jep që që vite me radhë që ta kesh atë. Po unë mendoj që nuk e bëj dot, nuk i rri mm. dot korrekte.